Përshëndetje, jemi në Tiranë, në mobileri Proda, me administratorin e këtij biznesi. Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje edhe nga unë atëherë. Unë jam Burguçe Proda, jam pronarja e këtij biznesi, me emër Proda SHPK, bulevardi Gjergj Fishtat Tiranë, kulla numër 2 pranë gjykatës, ose ndërmjet ish ekspozitës Shqipëria Sot dhe gjykatës së Tiranës. Ne kemi një eksperiencë prej 12 vjetësh në tregë. Dyqani jonë njihet për mobilje greke. Gjithmonë kemi qenë me mall impost nga Greqia dhe këtë mall mbajmë. Kuptohet që gjërat ndryshojnë, moda, cilësia ecën dhe ne mundohemi të sillim gjërat më të përshtatshme dhe më të reja për klientin tonë. Dyqani është ky që ne kemi këtu. Mobiljet që ne mbajmë ose që sillim janë të gjitha çfarë interesohen klientët për të mobiluar një shtëpi. Duke filluar që nga me dyer, parket, koltuqe, trapezari koltuqesh, ose tavolin saloni që quhet ndryshe, trapezari ngrënje me karrike, kredencë që shoqëron trapezarinë e ngrënjes, guzhinë gatimi, minibar ose etazher televizori, dhoma gjumi për të rritur, dhoma gjumi fëmijësh, kristaliera, priftrinj ose varse rrobash, dhe aksesor të tjerë për çfarë intereson klientët, sepse ka sete që janë vetëm për kafe, ose për çaj, ose për mëngjes. Ne mundohemi që t'i servirim të gjitha çka kërkon klienti, ose çka kërkon tregu. Duke filluar nga koltuqet që është më kryesorja, sepse aty rrin ndoshta më shumë dhe kalon një pjesë më të madhe të kohës, përbërja e koltuqeve në dyqanin tonë është lateks, lati që është bio, është antibakterial dhe antialergjik. Copa e këtyre është magical, është nga copat më të mira që njihet sot në treg. Them nga më të mirat sepse është edhe lëkura që njihet për e mirë, tapiceri e mirë, por magical është shumë higjienike. Është me garanci, është 100% magical, është me garanci, lahet pastrohet me pece me ujë, nuk ka nevojë as për një solucion, megjithatë ne servirim edhe solucione dhurat për çdo sallon që blen çdo klient. Është i shoqëruar me kupon garancie, dhe ka garanci 10 vjet. Për 10 vjet mbulojmë shërbimin dhe nëse ka nevojë klienti që salloni vet është dëmtuar dhe nuk mund të mbulohet riparimi, atëherë ja ndërrojmë. Atë kemi tavolinat e mesit ose të koltuqeve që shoqëron prap salonin ose këndin, varet se si është pozicioni aty sepse ne i përshtatemi kërkesës së klientit në bazë të hapësirës që ai ka. Kuptohet me përmasat e ndryshme që ai ka, me dhe pa hapje për fletje, se varet se si është ambienti aty shtëpia, me përmasat dhe me ngjyrat që kërkon klienti, me kombinimin që kërkon klienti, plus mallit që është gjendje në dyqan ekspozit, ne sjellim edhe me porosi që është pjesa më e madhe që mbulon këtë që unë thash tani. Nga koltuqet dhe trapezaria kalojmë tek ambienti i ngrënjes, që është tavolina e bukës, me përmasat të ndryshme, me hapje, e shoqëruar me sirtar për të mbajtur setin gjërat më praktike me elementarën, pecetat e bukës, ndoshta luk, pirun, thika. E shoqëruar me karrike me 4 ose me 6 varet sa është hapësira dhe sa është kërkesa e klientit. Ajo shoqërohet me një kredencë nëse ka mundësi ambienti, e cila prapë është për të mbajtur enët e kuzhinës. Aty me ata kemi kuzhinën e gatimit, që ajo bëhet me porosin në bazë të përmasave që ka klienti, klasike ose moderne, me ngjyrat që kërkon klienti, duke u përshtatur ambientit dhe mobilimit që do bëj, se normalisht ecin me kohën njerëzit. Më tan kemi etazherin e televizorit, këto janë që i përkasin një salloni. Etazheri i televizorit është me përmasat e duhura, normalisht shoqërohet në shumicën e rasteve, mund të them në thonjza, me një kristalier ku mbahen qelqurina, gjëra gota kristali, gjëra shepiesh, gjëra të kësaj natyre. Por duke ecur prap me modën dhe me kohën, materialet e këtyre mobiljeve janë tek arra që është me fundit, rrimesu e arrës natyrale, lakato ose natyrale, mat, plas. E shoqëruar kjo me lakato, me mobilje lakato, e bardh ose krem me kru, ose diçka tjetër varet se çka ka dëshirë klienti, sepse ne japim mendimin tonë, po varet se çka përshtatet ose çka kanë vendosur që të bëjnë në ambientin e tyre. Ma ndaj shkojmë tek dhomat e gjumit. Dhomat e gjumit janë të modeleve të fundit, me ose pa tapiceri, varet se si është klienti, dëshira e klientit. Ku përmban krevatin, i cili është përmasa normale 1.60 me 1.90, 1.60
me 2, 1.80 me 2 dhe 2 me 2. Ka krevat që janë të formës rumbullakët, janë shumë të bukur. Komon, me pasqyr, të formave të ndryshme, dy komedinat, garderobi që është me për masat e klientit. Kalojmë tek dhomat e fëmijëve, nëse do ketë fëmijë, prapë një taj gjë, varet çuna po gocë, do përshtatem ngjyrat. Me për masat të ndryshme, tavolin pune, bibliotek, krevat, komedina, garderob, dollap. Pasaj kemi për koridorin, ku mund vendosim do një portë mundo, varet si është ambienti aty, nëse s'ka mundësi vendoset një mbajtëse këpucësh, dhe një prift, ose një varse, që varen arrobat e përditëshme. Këto janë pjesët kryesore që nevojiten për një shtëpi, ose për një, mund të temë për një anvisë, sepse pjesën më të madhe zgjedhin anvisat. Mobilit janë të gjitha të standardet europian, janë cilësore, janë me garanci dhe ne përgjigjemi për këtë garanci që i japim. Dhe mbulojmë çdo lloj shpenzimi, ose se them, mbulojmë të gjitha që nga fillon nga transporti, nga montimi, nga të gjitha janë tona të firmës. Ato i mbulojmë neve. Furnizimi kuptohet që është i joni. Mandej pastaj varet nga preferenca e klientit, nëse do ketë dëshirë për ndonjë set shtes tek saloni, një set që mban një tavolinë, që është tip lambade, ka formën e një luleje me dy poltrona ose dy karrike në formën poltron, në formën koltuku, ose koltuk që është me rotullim, varet se si është ambienti aty. Gjithmonë flasim me tapiceri, sepse është moda e fundit, marxhigale ose tapiceri tjetër e ndërthurur me dru. Ndoshta mund të jetë edhe stilit klasik, që mund të jetë edhe me marketeri, që ajo është stilit e fundit. Përveç modeleve që keni të ekspozuar këtu, funksionon me kataloge, me si mund të zgjidhë një klient modele që do kur vjen këtu? Po, në dyqanin tonë mund të porosisin me porosi nga katalogu, mund të zgjedhim, në rastin tonë shumë kanë ardhur edhe katalogu i 2013, si janë katalogët e firmës që ne kemi, mobileri greke, Proda SHPK, por me përfaqësi, ne përfaqësojmë firmën Saloti Klidhaqi në Selanik, dhe çdo gjë vjen me porosi, janë katalogët e firmës, që ne i kemi vetëm ne, dhe nuk ka askush të drejtë që ta shesim mallin aty veç nesh, kanë ardhur katalogët e 2013, klienti mund të zgjedhë nga katalogët e rinj, mund të zgjedhë varet se çfarë kërkon, mund të zgjedhë nga të gjithë katalogët nga një model nëse cilin varet se cila i përshtatet ose cila mund të bëjë një ndërthurje vet. Ndoshta mund të jetë nevojshme edhe ndihma jon aty. Dhe mandej porosia vonon 2 deri në 3 javë, se normalisht vjen nga Greqia dhe do afatin kohor për të prodhuar dhe për të sjellur. Pastaj brenda ditës ne bëjmë transport në aty, vendosim në ambientin ku duhet të vendosen. Keni një mesazh për klientët tuaj, për ato që s'kan qenë asnjëherë këtu dhe kanë një shtëpi poshtë dhe duan ta mobilojnë? Po. Një mesazh për klientët, ata klientë që ndoshta nuk më njohin, do t'i ftoj atë vinin të blenin këtu tek neve, sepse ju mbuloj garancinë për çdo problem që mund të kenë. E para, plus që ju siguroj cilësinë, sepse flas gjithmonë të standardeve europiane për bërje lateksi, latiçe që është bio dhe magjigal është copa më praktike për anvisat, që mos të kenë nevojë të marrin pastruse fare, sepse me një pecë me ujë lajt për bukuri. Dhe nuk mban absolutisht asnjë ndash shkrim, në ndash ndonjë njollë, sepse mund të jenë me kalamajt, çokoladë, kafe, qumsh, absolutisht. Ja u garantoj këtë. I ftoj të vinë të blejnë këtu dhe do jenë shumë të kënaqura dhe nuk besoj se do ketë një shans për të më ndëruar më. Faleminderit, ju uroj shumë suksese. Faleminderit dhe juve që ishit të pranishëm dhe punë të mbarë.